Pavarësisht se po gjykohet në dy çështje të ndryshme penale për ngjarjet e Lazaratit, këtë të premte Razip Mahmutaj, i njohur me emrin Gate, dëshmoi kundër Erbion Alikos, i akuzuar për vrasjen e efektivit Ibrahim Basha në qershor të 2015-s. Në role të ndryshme Gatja në atë të dëshmitarit dhe Erbioni i akuzuar i drejtësisë për vrasjen e oficerit të policisë, kanë shkëmbyer deklarata në distancë. Në thënien e tij, Razip Mahmutaj në fillim të seancës replikoi me antarët e trupit gjykues. Ai kujtoi atyre se gjyqi ndaj personave që po gjykojnë për çështjen Lazarati 1 dhe Lazarati 2 është tërësisht i manipuluar nga qarqet e caktuara politike. Edhe pse pati polemika, Gatja u përgjigj për të pandehurin Aliko, pasi prokuroria kishte dyshime se në aksionin e parë të policisë atë të vitit 2014, Erbion Aliko kishte qelluar me mitraloz nga kapanoni i tij në Lazarat. Unë nuk kam dhe as kam pas ndonjëherë kapanon. Për objektin që po më pyesni, ai është një stall lopësh. Unë se kam parë fare Erbionin as të armatosur dhe as të parmatosur për ngjarjen që po më pyesni. Madje nuk e njoh personalisht, pasi ai është më i vogël se fëmijët e mi. Të thirrur si dëshmitar kundër tre të pandehurve të cilët nuk kanë pranuar gjykimin e shkurtuar, ishin dhe Arian Basha dhe Klajdi Karamani. Gjyqi ndaj grupit Lazarati 2 mori një tjetër rrjedh. Pasi më herët, të gjithë të akuzuarit si qëlluan me armë ndaj forcave rënea nga kumbeti i vrarish komandoja Ibrahim Basha, kishin kërkuar gjykimin e shkurtuar. Por në kohën kur priteshin që do të lexoheshin konkluzionet përfundimtare nga prokurori i çështjes, tre prej tyre, më kryesorët Erbion Aliko, Gurga Skënderi dhe Alfred Proko, kërkuan gjykim të zakonshëm, duke ndarë çështjen e tyre nga tetë të pandehurit e tjerë. Nëse shpallet fajtor, Erbion Aliko rrezikon burgimin e përjetshëm.